bregdetit Vlorës, kryesisht janë në manastiri dhe në plazhi Dajlanit, aha, që po frekuentohen më tepër. Aha. Pasi sa më pak njerëz të kemi afër, aq më mirë bëhet plazhi. Ashtu ëh. Jam më të ndërgjegjës. Po, po. Ndërkohë një tjetër problem aldo këtu në Vlorë ka filluar të ketë shumë pickime dhe kafshime. Në shkuptim. Në shkuptim janë këto pickimet e merimangave dhe kafshimet e nepërgave në të cilat ndodhen në përfera. Dhe shumë edhe ka pasur disa raste kryesisht kanë qenë ana e fermerëve të cilët merren me jo, të punojnë në paqe dhe kanë qenë raste vërtet të rrezikshme, të cilat kanë shuar deri në hematoma, më duhet të shkojnë në spital me urgjencë. E kuptoj. Për fatë mirë nuk ka pasur ndonjë rast të rënd, por gjithsesi do patur kujdes, kanë thënë veterinerët në Vlorë që mos të futen shumë fëmijët në përfera për të luajtur. Po, siklet është. Tjetër çka? Siklet i madh. Ndërkohë një familje kanë dhënë në shitje djalin e vet, ose më saktë kanë dhënë në rrugë. Sa thuam, si shitje në rrugë, çfarë nga pranë? Po, e ndolli rrugë në shitje fare, nuk do ta mbajmë në shtëpi, ta marrë kush të doj. Pasi djali tyre ishte pak problematik. Pasi gjithmonë këy kishte shkaktuar familjes halle të mëdhaja dhe duke futur dhe në borxhe, kështu në rastet e mëparshme kanë qenë ku i kishte marr makinën një shoku të tij dhe si përfundim ia kishte plasur dhe nuk kishte lekë me çfarë t'ia pagonte dëmin dhe është detyruar familja vet pagonte dëmin e djalit të vet. Çfarë thotë? Një rast tjetër ka qenë rast i fundit, ishte këy kishte marr një telefon me kredi, por nuk i kishte dhënë familjes që kishte marr me kredi dhe duhet pagonte rreth 41.000 lekë në muaj. Po s'pa me mangë, një sekund tani, banka s'pun t'jabe kredi këshu kur e pajtek gjepo bu, që po të zërë? Jep, janë ta vënde Aldo që të japin thjesht dhe duhet t'jesh i siguruar dhe në një pun kodi, dhe mjafton të jesh i siguruar edhe ata t'japin telefona, aparatit të ndryshme. Qudim duket. T'japin me kredi. Qudish dhe t'jali kishtë e vënd si garanci familjen e vetë cilë dhe pagonde, por nuk kishtë e vënd garanci familjen, në regullë. E, po nuk e kishte vënë në dieni familjen që këy kishte marrë një telefon 470.000 lekë dhe duhet pagonte 41.000 lekë në muaj. Aha. Përveç se ishte edhe i papunë, ka ardhur koha për të paguar lekët dhe djali si ka paguar dhe ja ka lënë familjes sërish në terë. Nga familja kush firmos për garancinë? Si do të firmosesh? Nuk firmoses, thjesht merret një telefon. Në këtë rast e me djalit ishte e mëshuar dhe nuk e kuptonte mirë lojën që ishte për djalin. Ja pra që doli, domthonjë nuk është se ka ditë gjë fare. Tani nuk ka ditur, po thjesht ka marrë telefonin, ka thonë zonj, jeni dakord që djali juaj të marrë këtë gjë, ajo sa nuk dëgjonte mirë nga veshët se çik pensioniste. Dakord të keqë nëna. E dyshoj pak këtë. E dyshoj pak sepse duhet firmosi, me sa di un rregullat. Jo, unë di një rast të tillë që thjesht firmos ai që merr atë aparatin dhe me një telefonat i kërkohet garant. Po sigurt ti japësh numrin tim shumë, ja foli babit. Po, bëhet, realizohet. Nuk më mërmëndja.